Në jetën bashkëshortore, problematikat e jetës në përgjithësi apo problematikat e jetës bashkëshortore në veçanti mund të zgjidhen shumë mirë nëpërmjet shtratit. Pra jo gjithmonë duhet parë kjo pjesa, duhet të jemi mirë shpirtërisht, se nganjëherë edhe pa qenë mirë shpirtërisht shërben, le të themi, marrëdhënia bashkëshortore intime, pra akti shërben shumë që të anashkalohen, që të shafiten dhe të shuhen shumë problematika që kemi ne në jetë. Kështu që shërben, si më thonë, edhe si një indikator rregullues për problemet që mund të kemi gjatë jetës sonë. Pra shtrati dhe një marrëdhënie e mirë në shtrat e çiftit është ilaç, është balsam. Pra rregullon dhe mbyll shumë gropa, shumë hapësira që mund të jenë krijuar apo mangësi që mund të ketë njëri apo tjetri. Për këtë arsye dhe preferohet. Dhe për këtë arsye është mirë, për këtë arsye është mirë që të ofrohet ky shërbim, le të themi kështu, sa më shumë, sepse shumë problematika jetësore do të mbyllen. Dhe e kundërta, në momentin që raporti në shtrat nuk është aty ku duhet, atëherë ti je i sigurt se do të gjejmë edhe gjilpërën në kashtë. Do të arrim ta gjejmë tek tjetri gjilpërën në kashtë. Pse? Sepse mungon, domethënë, mungon një gjë shumë e rëndësishme e si pasojë çdo gjë mund të hetohet lehtë tek tjetri, çdo gabim, çdo pakujdesi, çdo gjë shihet. Kështu që raporti i shtratit është shumë i rëndësishëm. Raporti i shtratit është shumë i rëndësishëm, madje kam lexuar në disa studime që shumica e problemeve në jetën bashkëshortore zmadhohen dhe rriten dhe kur studiohet shkaku kryesor faktikisht nuk është problemi apo gjëja e sjellë si problem, sa është probleme që ata kanë në shtrat. Për këtë arsye, domethënë, le të themi, porosia, këshilla është që muslimani t'ja japi hakun mirë shtratit vet, sepse në fund fare gruaja prandaj, domethënë, le të themi, martesa, një nga pikat e rëndësishme që ka është jeta e shtratit, po kështu edhe gruaja, pra gruaja për këtë arsye, pra, po edhe burri gjithashtu për këtë arsye, domethënë, duhet të jenë shumë të kujdesshëm, dhe duhet me i dhënë hakun shtratit. Një shtrat i suksesshëm në jetën bashkëshortore do të thotë një amortizues, një normalizues, një rregullues i jetës përtej dhomës së gjumit.